bashkë me pranverën, ju sjellim ofertat. Jepini dritë ekranit tuaj me programacionin e larmishëm të Tring. Për abonimet 3 dhe 6 mujore në platformën toksore dhe satelitore, përfitoni deri në 25% ulje. Deri në 50 kanale për të gjithë familjen, UEFA Champions League dhe 6 kampionate sportive të përfshira, premiera çdo muaj në të gjitha kanalet Tring. Dhe nëse ende nuk e keni parë të gjitha këto, merrni Tring tani. Përfitoni dekoderin Tring dhurat për abonime mbi 6 muaj në platformën toksore dhe satelitore. Buzëqeshni me Tring.